Kapiteni Besart Ahmeti, shefi Njësisë Speciale Operative të Policisë Kosovës, është shpallur në kërkim nga Rusia. Sipas konfirmimit, nga ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Sveçla, bëhet fjalë për një urdhërarrest që është dërguar Interpolit. I ftuar në Euronews Albania, eksperti i sigurisë Bedri Elezi, tha se qeveria e Kosovës duhet të dërgojë raportet për kacen e Interpol në mënyrë që urdhrat e lëshuar nga Moska të mos zbatohen. Kosova duhet të bëjë veprime konkrete duke sqaruar me dokumenta zyrtare dhe raportet të mirëfillta se cilat kanë qenë veprime zyrtare, krahas detyrave kundrejt rasteve që kanë qenë për të cënuar integritetin territorial të Kosovës, në mënyrë që Interpol të mos vendosë në listën e kërkimit efektive të policisë së Kosovës. Unë besoj se Interpol do të marrë parasysh se këto janë veprime të Rusisë të pabazuara në çështje procedurale. Megjithatë edhe ne duhet të bëjmë veprime për të bindur Interpolin mbi qëllimet e Rusisë, potencoj Elezi. Duke u ndalur tek arsyeja pse kërkohet arrestimi i Ahmetit nga Rusia, Elezi tha se lidhet me aftësinë e tij personale dhe njohet me organizatat lokale dhe ndërkombëtare. Eksperti tha se shefi i Policisë Speciale të Kosovës përbën një rrezik për të gjithë ata që tentojnë të cënojnë integritetin territorial të Kosovës.